Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal'aqibatu lilmuttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa habibuhu wa rasuluhu. Lavdi është vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Salavatet ja qajmë salam të dashurit ton Muhammedit aleyhi salatu wa salam, i cili ka vun themel këti dinit islam bashk me ashabët e vetë, shokët e vetë, Allahu qofti knaqur ndaj tyne, si kur që i dinit të gjithë, Ebu Bekri, Omeri, Athmani, Aliu, dhe të gjithë të tjerët, që ka qenë generata ma e mirë e këti ymetit, për të cilën ka folë Kurani famlart, duke thënë, kuntum khajra ummetin u khrijet linnas, jeni ymeti ma e mirë që Allahu kanë zjerë në ftyrë tokës këta njerës. Ashabët, shokët e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, që na duhet shumë me i pasën konsiderat. Kur ti përmendi, më ju thonë radiallahu anhum, ose mas me ezgjat dikush gjuhën kundër tyne, si kur që ezgjatin gjuhën shijat kundër Resulullahit, kundër ashabëve të Resulullahit, kundër familjes Resulullahit. Më pas kujdes, ka thonë pejgamberi jonë alehi salatu wa salam, sa Uhudi, bjeshka e Uhudit me dhonë ari flori, nite katërtën qerekin e sahabës së në zinju. Ata janë themeltarët e këti dinit. Qëty në ju thohët në islam, selefu salih, Selef as-Salih, këto dy termave që kemi mësua me juve, si ju kam spjeguar shumë herë, të paret tanë të mirë, të paret tanë. Kush janë të paret tanë? Selef as-Salih, janë generata e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Radiallahu anhum, Allah i qofti knaqur ndaj tyne, inshallah ta'ala. Edhe qofti knaqur edhe ndaj neve, që po mundohemi të pasojmë rrugën e tyne, deri në fund, inshallah. Prandaj, pejgamberi alayhi salatu wassalam, para se me vdek, testament kalon me pasuar rrugën e tyne, ka thonë, alejkum bisunneti, borx, obligim, me majtë rrugën time, ka thonë. Alejkum bisunneti, wasunnetil khulefa, edhe rrugën e khalifeve, rrashidin, që janë konë të drejtë, El Mahdijin, u dhëzus të mirë, Rashidin, El Mahdijin e Mimbadi, edhe ka urdhnu e thonë, addu alejha bin në wajidh, kap në këtë rrugë mirë, si kur që ju këmi folë gjdo herë, sepse kam betë islami individual në familjet tona. Inshallah, Allahu Gjelle Gjelalu ju forcon të gjithve në familjet e juja mas pari. Allah i na forcof të gjithve, ja Rabbel Alemin. Vlazen besimtar, sot do të folim një temë të cilën thuaj se të gjithë e dini, mirë po pak e praktikojmë, për shumë arsyje, për shumë sebepe. Feja islame on fej e punës. Manë në mend, feja islame on fej e punës. Që mës të thot dikush prej muslimanëve të dopt, apo prej jo muslimanëve, ju muslimant nuk jeni punëtor, se gishtin ndaj neve kemi, kështu. Ju muslimant s'jeni punëtor. Na zban mas me ken punëtor, na duhet me ken punëtor. Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'an, në shumë vendet Kur'anit ka urdhëru për punë, ka urdhënua, urdhën prej Allahut është urdhëni në Kur'an. Për shembull, wa kul ya'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Thua ju ti punoni. Allahu dëshmon për punën e juaj, i dërguari i ti edhe
vetë besimtarët dëshmojnë. A që ka dhonë rëndësi islami punës, a që rëndësit madhe, edhe unë e duhet mi thonë vetit edhe juve, se nga njëherë, po lodhemin nga njëherë, unë personalisht për ju kalzoj, unë po mirë me do punë të cilat nështë njo prej juve sot u marë, me ndërtim të gjamiave. Elhamdulillah, Allahu që mu ka bon mu kjo një shprehje ndërtimi gjamis, mu ka bon lezet jetës teme. Po më thëtë dikush, ti se ki për këtë punë, ti zduhet e nalu e mësullodhë, jo. Resulullahi ka qenë ndërtu si gjamis, Resulullahi ka qenë ndërtu si gjamis, edhe ti banë ndërtu si. E tash, a që ka dhonë rëndësi islami punës, ndëgjone qëfar argumente kemi, që më s'ty thot, mendja dikuj, na veç me qysh me ikë në Evropë. Sërinia jonë sot, vetëm qysh ti marim vizet e tikim. Ku përshkoni që dhe tikni? Andaj dhe gjoni të gjithë, ku përshkoni që dhe tikni? Kush për ju pret juve me baklava? Kush për ju pret juve me torta, me pune, me lek? Kush atë ju prit? Me konë që ju kish pas nevoj dikush për punë, ne kishin qelë dyrët e punës si kur në 67-ën e 8-ën, pale ju. Ju pale. Evropa i qeli dyrët e punës, e qëtët ponë tonë, shkuën, u punuën e ndërtuën Evropën për punë, më s'kini dertë. Nërë në moment, vetëm Kosovar kje 800.000 në Evropë të punua. A disë njësa e në 800.000. Ku vajti i ka 900.000 banorë. Bahrejni i ka 900.000. Katari i ka 300.000 banorë. Na 800.000 banorë punojmë në Europë. A ma me pas ata nevojo, pe ta qeli ndirin, hajde punoni. Se kretë djerë sa jonë, ka shku që atje, punoni në vendin e juj. Thot gjaliri, sot unë s'kom logari për 200 euro, për 300 euro, për 150-160 euro, s'kom logari me punue. Qka ki logari? Më nej tër natën një internet kafe. A ty ki logari ti, ja? Rinia juj. Gjithë natën në kafe? Ki logari ati, ja? Në vend se babës mi ashtue. Mos thëmë me jarrit riskun, se riskun ti su në rritish. Rizkun e rrit, a i që e ka falë rizkun. In Allahe huve rëzaku dhulkuve t'il metin. Wa fissema i rizkukum wa ma t'u adun. Ju ato së në rritni. Mirë për thuhet në gjuhën tonë, letërsi, ngritja standardit. Ngritja standardit, në të nejtë në kafe zbahet. Tu shpenzu kotë nuk bahet. Edhe tu vjedhë nuk bahet. Këto le të dëgjoni të gjithë. Se edhe qeveria jonë, tu vjedhë nuk rritet standardi. Prendej, vidhës të rvidhë, ta shka po bëjmë, së në peqem mirë pe prishim edhe parlamentin. Mare prish në parlamentin, në qeverin e këni me prish këtë Kosovën, se s'kini vlasë një lëkë. Veç mos haroni oj qeveri, oj Kosovë, o Shqiptarë. O Kosovarë mos haroni. Se Serbia, Antonejt, kështu hazër, si Rusia në krime që hini. Më randa në atës i delë në rëstelicat e naltë. Atëherë ju shkabani. A kuptuat që të odjem? Që kështu si ju ka thonë kërkush, unë për ju thamë. A di shka unë shkau? Veç rrjeti, si snajperisti. Doli, klap! Edhe mbarej Kosova. Ani pse ta ka pranuat ju 105 shtete? 105 shtete, jo, 1500 shtete më të pranua sundimtari të fshin, të kolonizon për sëri, të robron. Se shumë jenë lirua populata, në dëpsëz lëke, në raki, në zinën, papunësin, hajni, në saltanate, amonjarë, e kanë harrua rrugën. Ju ka me vetëm medalë me thënë televizor, kombi vatani, kombi vatani. Bashkë që ata që po thëjnë kombi vatani, hajduqët më të mëlejnë i kini. Se nuk po kursej me thënë dishka, vallahi, për marre, Allahi na fërcëft. Islami nëzit për punë, feja e jonë në nëzit për punë. Ngone pejgamberi që ka bënte,
kap ke dorën e punëtorit. Dorën e punëtorit. Që jo prish këtu me këto farë. Jo bon prej punët forta që bon ato me ujë. Jo kap ke dorën e punëtorit edhe thoshte për atë dorë. Til ke jedun, ju hibbu Allahu vë Resulu. Kja është një dorë që jedu Allahi dhe pejgamberit. Dorën tënde kush më ta dashtë? As gruja s'ta do dorën tënde. Pse? Se pa punë. Së një biesh një ushqim të shpia. Këqyri shasaj mi ashtë një lirë, një bilizik, një unaz, me hargjuhët i dohan me ble. Ose më nejtë një internet kafe gjithë natër. Qështu o djaliri e bonë, qëtë deregje kemi rasot, në qëtë shkallë karari një asot. Ku me vjedhë? Mërë një moment, ku me vjedhë? Ku me vjedhë mu? Kanë dalë me rendë për i këqyri dje, për vi prej Prishtines pusetat. Shoktat e ujit në autoban, kretat vjedhme. Nësë kanë artë për Bulgarisë e Macedonisë më në i vjedhë, jo, hajni mrenda. Ato të mdhajat, kaqë të mdhaje. Që me bon vakinatën, mësë me të punua drita mire, me ju afrua rrethit, shkova atje poshtë. Ose përmarre, përmarre, për e 3-4 ditve, kur unal, treshurat e shiut, Allahu që i nali, Allahu, jo natyra, jo si pas të në materialistave, komunistave, natyra, natyra, natyra. Se që ta komunista, a thëshin parat një mujit, badovcit edhe batlavës i duhen 10 vjetë të reshura. A thëshin që shtu parat një mujit. Jo, Allah i kurdo në mushi për 30 orë, o 7 metra shkoj në altë. Po prap nuk thëjnë, elhamdulillah. Ama Allahu po thëtë në Kur'an, o in të shkuru, jërdahu lakum, nëse ju falëndëroni, a ju në knaqër prej juve, pa të s'knaqën, sepse nuk kanë din, s'kanë iman, e ju isha Allah rritëni me din e me iman, e shihni që prej Allahut vjen risku. Allahu në Kur'an ka thonë, vë fissema i riskukum, vë matu adun, ju në qilë e kini riskun. Qësh për vjen ajo reja, gjëthët shi për e qëtë. Kua ka kazanin ajo reja, më nojnë sanë, nalu me në të rashi. Kush ja ka vu një kazan për mi, edhe i ka thonë, me shqip, qështu, jo me rau ju. Kush i ka thonë asaj rejës kështu? Nalu, thuj e vladit tonë, mbjellja akiden e pastër, besimin e pastër, o djalë jemë, o vajza jemë. Kush i ka thonë kësaj rejës kështu? Mu shtryth tim të shqibë qitë. 24 orë. Se si ka thonë asaj rejës, plasja u ujnë bu. Ha? Kush i ka thonë mu bo si mesit me raps, int. Pse po bjerë kështu? Ajë bjerë me njëherë, blohop në lakë dhe thujëm qafën. Ja, po është prej Allahu të rahmeti i madhë, subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi ja donë të dorën e punëtorit, dhe kjo kjo një dorë që ja donë Allahu dhe pejgamberi. Dorën tonë dhe që shëkijet. Dhe që shtu fëdish netë. iPhone e an iPad. Shire dërën, ku, mi thonë, hajde mjëllë një domate, një patligjan, një patate, një cent mjëllë, një. Qysh mja bon? Kështu zdi me kapa, qysh me bon? Ha, qysh me bon? Hajde qysh me bon? Shka po di bëho, qysh me bon, shka të bon? Asë një cent, vjeq. Asë një cent. Mërë në moment, Kosova o bo nevoj me i hangër hudrat e Gjekiqenit. Që mo, mërë në moment që kjo. Që hudra është një perime që pak përdorët të na. Na këtu, Kosovarët pak e përdorim. Në vendet e nxehta përdorët shumë, së në shumë e dobishme për ulljen e temperaturës e gjakut. Kështu kanë bo studim ata që i din me i studiua. Jënë halal kjo gjera. Na nuk kemi qatë dvogël një hudër që mundësht në saksit lullës me mjell një hudër e me hongër një avat hudrën ka një kokër se se përdorim shumë, a i pëdën me shko me ble edhe hudrat e Gjekiqenit. Ose të qenit Gjekit. Knaq në ju. Për ju shka dini? Na shka dim, na dim hoqë kështu me prek. Moti thëshin pleqt kure malkojshin dë nja, ha, folsh me gishta, folsh. Vallah, jena bon tash me gishta me folsh. Edhe kërgjastish. E pa duam pun, e pa duam pare, e pa duam bereqet.
Cu? Vetëm cum e gjet aheng, ahenge, cum e gjet lojna, cum e gjet ping pong, cum e gjet bilardo, cum e gjet hobi, veç knaqësi, cum e gjet. E pun kur? Ngoni kne o djemë të ri. Në kod pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njëni u falte shumë në gjami, u falte shumë në gjami, edhe nuk u hiqte prej gjamis. Aqë shumë në gjami pa nal, pa ndërprej, sa që pejgamberi pyyti për ta, që ta, ku shëruën, tha, ku shë yushqen qatë njeri, i tha në sahabët, ja Resulallah, vlaznit e vetë punoj në yushqen. Tha, ata jenë matë mirë se kjo. Demelin nuk e donë, Allahu më s'harëni. Kush kini bletë, për na këtu në qytetë s'kemi bletë, sënde katë bletës nuk kemi. Shkoni të koshi i bletës, une kur kam qenë i ri, 7-18 vjeqë si talebe në Siri, i kum pas marak pak bletët, ma ishë nga bletë, deri në 6-7 kosha me babën i qërshëm, e risha kërshi së ne kitë bletës. Edhe së ne kinë vetja marëshëm, atë rompën që i bletë. U shtoke vetë, Allah e falke. Unë alësha me shikua bletën që aty, se nëse nuk e ngacmojsh, ajo nuk të hanë. Farmogjiza, Allah i ka falë bletës. Ajo mrena që, ajo matica, amza, nëna e bletëve, komandantja, ato që është dembele, urdhënon me ekzekutu mrenda e mytin, bleta, edhe e qesin jashtë, dembelin nuk e dojnë. Demelin se dojnë, insekti, demelin se dojnë. Ja Resulallah, këto tha e ruin vlaznit e vetë. Tha ata jenë matë mirë se kë. Ata jenë matë mirë, sa i që punon i dashur i Allahut Gjelle Gjelalu. Thuhët një fjallë arabe, arabe të thej një farë fjallë, a i që fiton është i dashur i Allahut Subhanahu wa Ta'ala, a i që fiton. Pra nej, nuk thuhët, unë s'kom logari 156 euro, 200 euro, s'kom hesap me punua. Jo, ki hesap, se 200 euro bëjnë 500 kg miell. E ti nuk i hash 500 kg miell. Do më thonë, duesh me shtin logari, ti që ka mu ish me bo me një pag ton dhe sa do e vogël. Rasti tjetër, kretë pejgambert kanë punua, edhe kanë hëngër prej djersës vetë. E ti i ri me hëngër prej djersës babës, vëllahi së takon. Allahit ka dhënë forcë. Shka me bo? Mja vjedh babës 1 euro, 2 euro, me shku në kafe, mja vjedh babës 1 euro, 2 euro, e me shku në kafe, mi pi kafe dhe me pi duhan. Pi gjepit babës ato. Mja vjedh, a? Se mi thonë, me jep 2 euro, së ti jep, thëtë, që e puno? Pra nej, levizmit gjithë punonin, gjithë dishka punonin, trekti, qka mungi punonin, veç halal dhe tjetë puna a juj. Jo raki me shitë saltë, vetëm këton takini, ose jo drogë me shitë, se dikush, hoqë droga mo, që aty jon parja, të droga, aty jon parja, po aty jon harami, aty jon burgi, aty jon tonat zezat janë. Allah ju shpëtoft juve dhe edhe kretë si ju që jeni. Mandej, kuron puna të puna, ndëgjone në fjale në Resulullahit sallallahu alaihi wasallam që ka thanë. Idha ka me til kiametu, vëfi jedikum fosileten au nebteten, fosileten, felja grisha. Nëse po e shihni aqë rëndësi ka puna janë, puna, shikoni sa rëndësi të madhe ka puna. Thoj një fjalë popullore shqiptarë që, badi hava puno, badi hava mësri. E kini një këtë fjallë. Badi hava puno e badi hava mësri. Ose atë qetërën që thejnë popullor që për shaka, për ajgare, më spaq pun luje derën. Dishka ban! Po thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e shihni që po bëhet kiameti, e ju ka qëllua fidanja në dorë, bima, fidanja, jo me lëshu me ikë, se njeri ju në momentet liga këshirë ku me pështu vetin me ikë. Jo, thët, mjelle, qatë fidane që të ka qëllu me mbjellë. Për arsye, për qëfar arsye,
Se puna jon o vllazën musliman ka një qëllim, puna ka një qëllim. Çka po duam nëse e marrim shkollën? Çka po duam nëse marrim xhamin? Çka duam nëse e marrim rrugën, trotuarin? Çka duam nëse e pastrojmë lumin, lagjën, rrugët? Çka kemi qëllim pasaj? Secila punë ka një qëllim e ka për pavinë e vet. Çka po na duhet neve me punu, fjala po vjen. Ndëgjone fjallën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Se në çdo sende kemi në Islam, në Kur'an dhe në hadis. Ngon e pejgamberi çka po thot. Ma min muslimin yagrisu garsatan yazra'u zar'an aw yagrisu garsatan faya'kulu minhu ademiyun aw behimetun aw tayrun illa kanet lehu sadaka. Gjdo musliman, manen man të mirë këtë hadis, gjdo musliman që e mbjell një pem ose e mbjell një perime, pem nalt që bën fryta, perime që bën tok, pem apo perime, e han preja saj pemës apo perimës, njeriu, kafsha dhe zogu shpenza, ati i bëhët sadak. Kjo qëllimi janë, na të kemi punën për sadak. A kuptuat këtë hadith? Në më thonë, çdo musliman që e mbjell një pem apo perime, han ton kafsha, njeriu, kafsha apo shpenza, ati i bëhët sadak. E jo si kur dikush kam dëgjua këtu në vendin tonë dhe ju të gjithë e dini, po e mbjell oborin me pisha. Pisha po mbjell në bosh. Pse po e mjallish me pisha? Pse s'po mjallish molla, dardha, qërshia, pem, fryta? Ja se i hanë halki. Po mjallin e ti hanë, o insan. Pisha o në malë po mjall, jo në bërë të shpis. Ja se i hanë, po një ti hanë, sa doklet e të bëhët ti. Ja se i thejnë, ani në ti thejnë, ato e petë bëhët. Ndrone mendën pak, ndrone kokën, ndrone vetën. Pisha po e mjell, e s'po e mjell mol, dar, qërshi, kajsi, kumëm, se e hanë halki, po thëtë, po në ta hanë halki, për me hangër anë jo. Kjo e feja jo në vlaznit e mi. Prandej, se cilën punë që e kemi një qëllim, një prapavi. Për çka e bëjmë këtë punë na? Për çka e falim namazin? Për çka ndërtojmë xhamin? Për çka ndërtojmë shkollën? Për çka e pastrojmë rrugën apo lumin, fjala po vjen? Para tash që unalu i tresharit unalën, televizori për e qetë, më kartë shumë keqë edhe këm bojë e kini në YouTube, atë në Facebookin tem që e manë studio Kalaja, jo une, e këm marë një vizatimor, është një farë filmi vogël, vizatimor në 2 minuta, që shë bënd të papastër lumin një përsan, me kamion, shko një derdhen bërlok në lumë, këqyrë në atë në Facebookin tim, qohën fshatrat e krejt, qytet, je krejt bërlogët qitë në lumë. Pse? Se Kosovari së mësua me higjen, a i podohen me shkua në Zvicër, në Gjermani, ama këtu me fliqë, këtu me vjedhe me thy. Merë në moment, je i shaktët autobonit i kanë vjedhë. Merë në moment, kreta kablat e rrymave, ku janë udhkryqët në autoban, në autostrat, kreta i kanë vjedhë. Kjo haram për qeverije, haram për Kosovare, haram për kokë banorive. Për kokë banori harami në ushtu e neve. E pa kuptim të kjo, së mui me marvesh. As me ligjë, edhe pse thot kryeministri ashtim tha që çdo sen s'ka sen bi ligjin. Ja valla, veç hajduqt janë bi ligjin. Veç hajduqt janë bi ligjin, kriminelt janë bi ligjin. S'ka ligjë për ta. Fjalë kote, boshe janë ato fjalë. Ska sen bi ligjin. Kush po thot që ska sen bi ligjin? Sa mirë ju tha Albini. Sa mirë ju tha. Gjithë kun tha biznismen të janë zëngjina, dhe të nahë janë politikant zëngjina. Biznismen të bëhen zëngjina, ta që punojnë, e tipi politikës, ka ka mu bëhen e hoqë zëngjin, hajde. Unë si hoqë, qësh bëhen zëngjin? Edhe vëllahi asë njën prej aty nësë kontribon, sa unë që kontriboj bashkë me krahun e jujë.
E di 100% jam që asë një si obliguëm sa unë sa me krahët, me ju që ju kam krahë. O Allah, ne udhëzoneve e me neve udhëzove këtë popull, ja Rabbel Alemin. Allahu me hdina, vahdi bina, ja Rabbel Alemin. E kanë fliqë badovcin, e kanë fliqë batlavën. E qka po bëjnë vendim, kure këm pa, le të dëgjoj kryesia e FSK-s. Le të dëgjoj këtë fjalë. Detyrje u kanë dhënë ushtarjen ata, oficerjen, me hi me ato barkat plastikës e me pastrua badovcin edhe batlavën. O vlaznit e mi, o djam të ri, manen ment një fjalë, kjo tur për neve, edhe këto e kini në Facebook aty, e shikoni, inshallah e shikoni. Qato shikoni hoxalaret që ka për ju servojnë në Facebooka e në YouTube. Jo që ka kënë mi u qitë tash juve dhe pak doku festi. Ajo doku festi, manane ka doku kurva. Manen ment që të fjale, doku fest, manane ka doku kurva. Doku droga, doku rakia. Këtë qatë kuptime kanë, ndash filmat Prishtin, ndash filmat Prizren. Kanë për qëllim me ardë deri te, nderi i femrës, kur që tjetër sështë. Të vajzat tonë, vetë që ti është qëllim. Mos kujto që e ngrisin kulturën dhe emancipojnë dhe edukojnë dhe kulturejnë popullin. Kulturë shkollë që 50 vjetë jemi, njerës maminant në shtetim tonë që kanë akademika, jo në aneknena, për në dalin hajduqët, ja për shifnja ja. Matë shkollurit hajduqë. A djemë të ty nëse të flenë në për burgje. Po në ashtë asimanë në burgat, a më ne i dhomë si hotel Hesapi. A spikëqyrë një lajmët ju. E kër i këmë pa punëtort, oficer të FSK-s kanë hi me pastrua, vallahi më kartë keqë. Ata e në kanë njërës të armës, njërës të pushkës, njërës të sigurimit. Jo me hi mja u la, mja u pastrua ju, as badovcit, as batlavën, as batlavën. Allah je u zoftë këtë popullë. Allahi na i prunft neve, po merita s'kemi, na i prunft neve qeverisit drejt e të mirë. Thoni amin. Allahi na prunft neve qeverisit hajrit në krye. Do të vinë festat, do të vinë zgjidhjet e ardhshme, po do të folim në gjumonët e ardhshme për ato gjera. Inshallah, utaala, do të votojmë vetëm për që ata që kanë frigën e Zotit, që kanë frigën e Allahut Gjele Gjelalu, nuk e damtojnë nderin e poplit, pasurin e poplit, nuk e shesin vatanin e vetë. Se edhe vatanin kanë me shqitë, më sharroni. Që shtu shqitët, shqitë aton, Allah Gjele Gjelalu në pështoftë. E lusim Allahun Gjele Gjelalu të në bëjnë popull punëtor. Punoni o djemë, vëllahi mësë me punua, mësë me fitua, mësë me hangër prej djersës juj, më hangër në djersë që tërkuj, haram është të adini. Punoni, hani prej djersës juj. Allahu Gjelle Gjelalu në bëmft neve të gjithve punëtor, e vlatë tonë në bëmft punëtor, të ndërtojmë, të zhvillojmë, të ngrisim, të pastrojmë, jo të pastrojmë Kosovën, për manen me në këtë fjalë, mës ta përlyjmë, jo të pastrojmë, mës ta përlyjmë. Kush për përlyjmë që da me pastru? A kullu kauli hadha, o estakfirullah li velikum, thoni estakfirullah, lutë një Allahot Gjelle Gjelalut, ne falet gjunahet, Allah i në bënft popull punëtor, guzimtar dhe atë dhe dashës. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wassalatu wassalamu ala sejidina ve nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi e gjmain. Para pak ditëve, më erdhi një shok prej jashtë, prej Evropës, kishte bën vizit Amsterdamin, Holland. E unë e më konë, edhe atje e kom bën vizit këtë qytet, në për disa qytete evropiane, pa i po më tregon se kishte shku për herë të parë. Edhe çdo kush, kur shkon dikur për herë të parë, i shikon gjërat, ndoshta është ma kurështar për disa gjëra. Thash, ka paje, thash, maskeqi. Tha, maskeqi, pash,
pederet haptazi, droga haptazi, edhe femnat lesbike që po ju thënë, haptazi, çdo gjë haptazi. Thash ti çish po thush ti personalisht? Kur Zoti mos na bën fëtërinia jonë, popullë jonë me shku në tonë. Vetaj, aman, thash, ka kish. Aman, shka kish. Prandaj, o vlazën, o tri, o djem të ri, kush po lakmon, që po jam son, vetëm në të bëhen pasaportat biometrike, let lirohet Shengeni. Ku për shkoni e humni dinin, imanin, moralin, karakterin, kulturën, edhe jeni të lehtë në vend tuj. E në vendin tënd, je i randë. Allah i në bëftë në vendin tënd, të randë, ja Rabbel Alemin. In Allah ve melaiketahu ju salluna ala nëbija, e juhalladhina amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا في كل مكان يا رب العالمين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزد لنا من لدنك علما يا رب العالمين اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقتا نزع إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا وسيئات أعمالنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم ألف قلوبنا ووحد صفوفنا وأهلك أعداءك وأعداءنا يا رب العالمين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون كمي ني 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 porosi kështu prej bashkisë islame. Punëtorët e mbledhjes e antarësinave për bashkësinë islame janë në teren, që ta kini parasysh, dhe më thonë ata grumbullojnë, inshallah o ta'ala, edhe ata që kanë bon jetë me shku për haqëllëk për vitin 2014, këtë vit, është i hapur tash, dhe më thonë, tereni për me i registrua emnet ata që kanë vendosë në shku në qabe. Allahu Gjellë Gjellalu ja mundësof të gjithve me shku në haqëllëk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.